Do të flasim për një temë goxha interesante në fakt me zotin Shpendi Xheka, kryetari i shoqatës Çelentano në Tiranë. Mirë se vjen dhe kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit, kënaqësia ime. Në fakt, prezenca e zotit Shpendi nuk është rastësishme në studio, por ka të bëjë dhe përkon pikërisht me një shoqatë të çuditshme dhe goxha interesante që ekziston që prej vitit 1994 apo jo në Tiranë, dedikuar këtij artisti të madh Adriano Celentano, i cili ka pasur një influencë goxha të madhe për gjithë karrierës së tij. Sigurisht, të bësh një emision kaq të shkurtër për Celentanon është gjë shumë e vogël, sepse po të merresh me gjithë jetën e Celentanos, me aktivitetet do duheshin vite. Pa diskutim. Sepse Çelentano, përveç se është këngëtar, është aktor, është producent, është regjisor, është balerin, Është një showman i vërtet. siç e patë edhe në koncertin e fundit në Arena di Verona, ku mbasi kërceu këngën e fundit, tha tash i do mduhen 15 ditë pushim që të marr veten. Sepse mosha bën të veten, apo? Sigurisht, ja, dhe këtë që tha, më demonstroi më së miri edhe me pamjet që nga rinia e Çelentanos, një artist i vërtet i cili ka pasur një influencë dhe ndikim të madh jo vetëm në vendin e tij, jo vetëm në Itali, por në mbarë botën dhe duket Shqipëria e ka dëgjuar shumë, vazhdon ta dëgjoj muzikën e Çelentanos, edhe pse unë dua të kujtoj ato vitet e censurimit ku ndaloi pak sa muzika sërish në një mënyrë apo në një tjetër, muzika e tij ishte prezente. Çelentano nuk është censuruar shumë, sepse ka qenë një këngëtar më popullor se të tjerët dhe ka kënduar më shumë për ambientin, për vrimën e ozonit, që e ka ngritur i pari si problem që po shkatarrohet bota, për gradacelat. Dhe më dhëmë, nuk ka qenë shumë i censuruar. Me gjitha të, një pjesë e thona shumë, një, nuk është tematik e kohës. Në kohë të vështira, thëmë, muzika e huaj shumë ishte pak e vështira. Ne e kryuëm shoqatën, me që nga përqente Çelentano, e filluam me një kiosk, i vume me në barë Çelentano, që të kishin ku të nga gjeni njerëzit. Pastaj botuam një libër të parë që unë nuk e kam këtu, paraj se është një kali bardh që nuk djersin kurrë. Ishin fansat e Çelentanos, ata të cilët u bën pjesë jo, e këtij organizimi, si lindi, jam shumë kurioz. Kjo ishte mendimi i fansave, pastaj e morëm librin nga Italia, e botuam, siç do të botojmë edhe këtë teatrin tash më mbrapa. Ju tregoj për xhaxhain tim. Flet Nipi, ne këtë libër tash e kemi çuar në përpunim për ta botuar në Shqip. Në gjuhën Shqipe, pra libra të cilat janë të botuar apo jo në Itali? Po, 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 sigurisht, që andej ka ardhur, kemi botuar librin Çelentano artisti shekullit, sepse kështu kemi menduar ne që ai është një artisti shekullit dhe s'ka tjetër. E qartë. Ndërkohë, mund ta shohim paksa edhe librin tjetër, Çelentano artisti i shekullit. Ky është një botim me materiale të mbledhur nga fansat, sepse në atë kohë kompjuteri nuk ishte futur shumë siç ishte sot që ne gjejmë çdo material. Dhe që është prezente. Edhe libri që ne shpërndam pardje. Libri i fundit apo jo? Jo, i fundit. Nuk është i fundit ky? S'është i fundit se do të ketë tjerë. Do të ketë tjerë. I fundit për momentin, pra, në këtë çaste që ne flasim. Ndoshta mund ta themi me bindje që është i fundit. Gjithsesi, duket se shoqata juaj ka pasur një influencë apo jo edhe tek individët e thjeshtë. Edhe pse në fakt më bëri përshtypje teksa shija aktivitetin për 75 vjetorin apo jo, që ishte më datën. Çelentano ka lindur me 6 janar. Ju citoj faqen e parë të kalendarit. Që kam këtu. Edhe një kalendar i detajuar. Po. Për 75 vjetorin e 2013-s, këtu kemi të gjithë thonin se ai nuk do të rlinte. Në nësime i filluan dhimbjet dhe thërritën mamin. Të gjithë prisnin në ankth. Pastaj u dëgjua një eqar që tingëllonte si rok. Ishte data 6 janar 1938. Lindi ai, Adriano Çelentano. I madhi artisti. Ky është kalendari. Që ne kemi bëtuar, siç e shef edhe kamera dhe spektatori, data janari ka vetëm datën 6, se për ne fansat s'ka asnjë ditë tjetër në janar, vetëm 6. Vetëm 6. Do të kërkoj datë tjetër, nuk do të gjej. E kuptoj qartë. Jan edhe këto dy buletinet, Esco di Rado, që është disku Çelentanos, i bëtuar në Shqip dhe në Italisht. Në të dyja versionet, apo jam? Po, edhe i e në nësof palar dhe more, po disku Çelentanos që është në Shqipë dhe në Italisht. Kemi bërë një koncert në Palat Kongreseve në vitin 2000 me këngëtar shqiptar dhe këngët të Çelentanos. Sigurisht, dedikuar muzikës të Çelentanos. Aty kemi pasur edhe një kompozim shqiptar, një këngë për Çelentanon që e këndon të Luan Zhegu dhe është në këtë disku që kemi këtu, po e qartë. Para shqyët kohës ne nuk e vendot. Pa diskutim që po, shushë,
ajo çka më bënte përshtypje se pjesa më e madhe e shoqatës suaj ishin edhe artistë shqiptar apo jo, të cilët ishin pjesë përbërëse e rëndësishme. Artistët afrohen pa pasur nevojë të thrasësh sepse e ndjejnë. Ka pasur Çelentano. Karierën e tyre ndoshta një ndikim. Çelentano është me vërtetë siç kemi thënë këtu një artist shumë i madh i shekullit, ja sa kemi thënë. Ai ka 45 filma. Në karrierë. Ka rreth 450 këngë. Pastaj të lëm koncertet si ky i Veronës, si ai i Torinos në stadium. Super koncerti do të quheshin apo jo? Domethënë është një njerëz i kompletuar që flet për ambientin, flet për kafshët, flet për njerëzit, flet për natyrën, për ozonin. Dhe flet të gjitha pikat. Dhe flet ashtu si do ai pa diskutuar që e dëgjojnë apo se dëgjojnë. Në fakt duket se Çelentano është ndër artistët që çdo kush do dëshironte ta shihte nga afër, të mundsionte muzikën e tij. Nuk e di ju si shoqat, keni marr ndonjë iniciativë për të realizuar ndonjë koncert të mundshëm Çelentanos në Shqipëri? Iniciativat tona kanë filluar në vitin 95, kur ne kemi çuar në Itali në Klan Çelentano, se me atë kemi lidhje, po sigurisht me tash kemi me fakse, me telefona, me të gjitha, me shumë mënyra. Atje kur vatëm herën e parë kërkuam me të pyetur ku është Klan Çelentano, ku është, edhe e gjetëm. Kemi çuar atje një në mallsinë e kalendarit për i bronzi, fotografinë e Çelentanos të bërë nga shoqata. Edhe librin parajsa është një kalibar që nuk djeshin kur. Edhe nga ajo kohë, të gjithë materialet që kemi bërë, ne i dërgojmë atje, sigurisht që edhe kalendarin do ta dërgojmë. Edhe librin tjetër kur të vi koha. Për kërkesën, më that, e kemi bërë kërkesën shumë herë, po një miku jon që ka ardhur këtu, në koncert edhe në një takim tjetër, simpozium që bëm për Çelentanon, ai na thotë që Çelentano si ndrohet telefoni çdo 6 muaj. Dhe ky është detaj kaq interesant. Ja ndronë shoqja. Dhe paraprakisht me zotin Xheka, duket se bashortja e Çelentanos se duket ndonjëherë sikur artistët më fan botërore çdo gjë e komandojnë siç duan ata, por në fakt gruaja në këtë rast e Çelentanos ka një influencë. Kjo është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë dhe ai biles kur tenton të marr telefon, thotë pse s'punon telefoni. I thotë ky shoku, po sigurisht. Po shumë kurioze në fakt për një artist. Po ta kanë ndruar të numrin, thotë. Bashortja. I kanë vënë një emër që nuk është e përshtatshëm. Edhe ai pastaj qesh edhe fillon pastaj vë numrat e tjerë dhe lidhet me shokët. Çelentano ka fobi nga avioni, megjithatë ka shkuar në Rusi kur ka bërë këtë film. Atje ka bërë dy koncerte gratis, sepse atë film që për mua është nga më të mëdhenjtë. Të shofësh brenda flet kundër drogës, flet kundër vrasjeve, që asnjë televizion nuk flet, nuk dëgjon në njërin thotë mos vrisni. Çelentano këtu bërtet me të madhe në një ekran, mos vrisni, mos vrisni. Dhe një kriminal që kishtë rëmbyrë një femër, ja preta të litarin të duar dhe le të lirë, vetëm nga thirjet e atit në televizion. Në ekran, në media. Prandaj vajti atje dhe para se të hypte në avion, tha të shofim, tha, a do tjetë në gjëndi Jezus, i tha, të rëzoj avionin tim. Me gjitha të së rëzoj. U vendos në një sprova, po jo. Me gjitha të së rëzoj avionin, kështu që e kaloj edhe atë me sukses. Pra, duket se është një rrugë e vështirë për të menduar që ndoshta ndikimi i kësaj shoqate në Shqipëri mund të jetë aq i madh sa ta sjellë Çelentano këtu. Duket pak sa e pamundur, ndoshta edhe për faktin që tashmë ka ngaluar shumë vite nga karriera e tij, më shati 75 vjeçare. Po, 75, koncerti. E tërheq pak sa. Koncerti ndoshta i fundit, ndoshta i parafundit, nuk dihet. Po me gjithë atë kur më suaj kur. Do të thonë ndalisha. Jo, asnjëherë nuk e dihet dhe do të ishte një gjë fantastike nga ana juaj. Jam e bindur për gjithë këtë. Jo, na, po e sollëm do ta sjellim duke u grupuar shumë. Shumë individ. Shumë që ta bëmë në një pozitë, ta bëmë në një pozitë që të mos ketë nga t'ja mbaj, vetëm kështu mund ta sjellim. Në fakt, aktivitetet të dedikuar këtij artisti nga ana juaj, sepse i thon goxha vite që kanë nisur kjo shoqat të jetë prezente. Kanë qenë të shumta aktivitetet të cilat janë dedikuar Çelentanos? Pak a shumë e thash edhe më përpara, fondi që kemi shpenzuar është rreth 10 milion lekë shqiptare për të gjitha aktivitetet nga fillimi i funksionimit të shoqatës. Po më shumë nga kryetari, pastaj nga të tjerët, sepse duke pasur parasysh që gjendja ekonomike nuk është shumë e përshtatshme që njerëzit të paguajnë, edhe po të shikosh nga një anë edhe kuota nuk mbledhin. Se çati mbledhësh njerëzve për një shoqat kulturore që nuk është fitim prurse.
Dhe këto që janë bërë pothuajse me kontribute të vogla nga shokët dhe më shumë. Po, janë bërë nga dëshira e madhe, nga dëshira e madhe, sigurisht edhe kalendari që është bërë, na ka ndihmuar një tre shok. Po tjetë mundësia të ja përmënda emrat, nuk është në individ privat, individ, të cilët individ, individ, kanë individ. Investuar, apo e këtë realizuar? Nazmi Kapoli, Arjan Leshi dhe Zoti Buzi është një djalosh që nga ka bërë fotot. Që ka investuar kemi, për në realizimin? E kemi kompozuar Bardhezi. Pse Bardhezi? Dhe, pse kjo përzidhja? Po me duket më moderne, se edhe aji këshu... E kove të fundit. Edhe aji këshu do të toshte, po t'i thoshim si ta bëjmë. E, një nga kushet ishte ky, pastaj se dhana tjetër e financave. Pa diskutim që po. Në fakt, ju thoni që keni një kontakt vazhdueshëm me klanin e Çelentanos, apo jo? Çelentano vihet në djeni të qëfar dëlloj e curijet shoqatës? Të gjitha, të gjitha. Si keni ju informacionit? Atje ka një shoqat i Filit de la Foka, që ka lindur në mbas një emisioni Fantastiko 8, më duke. Edhe ata botojnë një revist, sa gjysë më kalendarit, dhe ne jemi të përfshirë në atë revist, dhe kjo revist dilte vetëm me firmën e Çelentanos. Sergio Coti e përponante materialin, ja çonte, mbasi vendoste ai firmën, dilte. Dhe ne jemi të përfshirë, pa diskutim, sepse përfaqësonte vetëm aktivitetet të tij, jetën e tij, çdo gjë. Dhe, ja, arsyeja që ne nuk fitojmë nga këto që bëjmë është që nuk kemi të drejtë të përkthejmë dhe të shesim. Këto libra nuk shitet? Ne këto jo nuk shitet, vetëm i dhurojmë, sepse kjo është shoqata. Kemi disa nga fatlumët që mundim të kemi në dorë momentalisht. Dhe ne bëjmë vetëm promovim, dhe po të shofësh këtu, ne shkruajmë botim promocional. Promovimit. Dhe më thonë, për të vënë në duke jetën e Çelentanos, për ta bërë atë sa më të qartë për ata që se njohin. E kuptoj, por jam e bindur që nuk duhet jenë shumë pak ata që se njohin. Shumë pak, po brezi tash i ka evoluar, kanë film, me gjitha të kemi shumë fansa të ri. A ishë më tepër që muzika Çelentanos luhet, po ka shumë edhe në ditët e sotme, edhe për brezin. Sigurisht, sigurisht, ka një televizion që kur nxjerr një reklam, fut vetëm atë, nuk e di se si e ka zgjidhur me drejtën e autorit, po... Kjo është çështje tjetër, në fakt. Shoqata juaj përbohet për isa individësh? Nuk mund të vësh numër, sepse ne kemi shok në për qytetet ndryshme të Shqipërisë, që përfaqësojnë shoqatën dhe ata kanë grupet e tyre të fansave që bëjnë aktivitetet vogla. Pra, shoqata goxha zeruar, edhe në qytetet ndryshme, janë grupime të ndryshme. Është shoqat me njerëz bullnetar, do të kanë qef, afrohen. E kuptoj. Edhe biles kur bëm koncertin, doli një koncert shumë i mirë. Do t'u lë atë diskun ta keni. Patjetër. Megjithëse duhet ta kenë sjell, se u kam dhuruar gjithë televizioneve. Edhe këngën e atit Luanit e keni këtu brenda, atë mund ta fusni kur të doni se ai është ekskluziviteti i shoqatës. I shoqatës është paguar nga shoqata dhe është realizuar. Kështu që atë mund ta përdorni kur doni se s'u thot njëri për drejtën e autorit. Në fakt në edhe koncertin. Pa diskutim që po. Jemi me të drejtë autori kur na duhet. Po po, për shoqatën. Një çështje goxhaj diskutueshme gjatë viteve të fundit. Falenderoj shumë. E marrim live koncertin për Çelentanën në Pallatin e Kongreseve. Shoqata e ka dyert të hapura edhe për të gjithë fansat e tjerë që ndoshta duhet bashkohen edhe të jenë vullnetar? Po, sigurisht. Nuk ka një numër të përcaktuar që ata kanë pasur dukse. Po mund të numërosh. Janë partitë që janë bërë 100 disa dhe s'kan një numër një ashtu të saktë, sepse po ti mbledhësh dalin shumë më shumë se numri i popullsisë. Ashtu që ne s'mund të gënjejmë që kemi kaq ose aq. Jo, absolutisht po. Pra çdo kush mund të bashkohet, se mund të ketë nga ato fansa dhe për hirtës së vërtetës mund të jenë të shumë persona që nuk e dinin ekzistencën e kësaj shoqate të quajtur Çelentano. Nuk e besoj që ka shumë që se njohin, sepse që nga 94 ka shumë prezente. Ne kemi nxjerrë dhe kalendar të vegjël xhepi. Disa vjet me radh. E kuptoj. Po kemi nxjerrë në numër shumë të madh edhe këto janë shpërndarë prapë në për njerëz. Dhe mos njëri kërë e kanë zërë tjetë këtë anorë, që është kjo, është kjo, dhe kështu që besoj që ne kemi një njoftje shumë të mirë. Dhe kjo është gjë pozitive në fakt që ju jep juve një support për të vazhduar më tejmë shoqatën tuaj. Ne do bëjmë punën tonë, pa menduar që do të kemi Çelentanën. Është një gjë udhëhequr nga pasioni dhe për sa po është udhëhequr nga pasioni, jam e bindur që do të vazhdoj. Duhet të ndalim pak tek aktiviteti i fundit, ndoshta për 75 vjetorin, apo jo, për të folur pak konkretisht, meqense e kanë pasuruar edhe media. Atë aktivitet ne e bëm në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, në salën e kësaj ministrie, me sponsorizimin tonë, bashkëpunimi i atyre të ministrisë. Çfarë kishte në thelb ky aktivitet? Aktiviteti kishte në thelb promovimin e jetës, gjëra që folën disa njerëz me radhë, kush kishte dëshirë, tregoj një fragment nga jeta e tij ose përshtypjet nga koncerti i Veronës,
unë mora pak me këto që thash këtu. Kishim edhe një dy figura të tjera për arsye të reklamës në si bëjmë dot publike. Edhe pastaj kishte edhe një koktejl, u shpërndan, këto libra janë shpërndar gratis. Për të gjithë pranishmit. Të gjithë të pranishmit, kanë marrë nga një, ndoshta edhe nga dy se... Kja shpërndajnë ndo një miku të tërë, në? Duke, duke foto një në gjep, thoshin, unë s'ka marrë mjeftë të një. Me gjitha të ne nuk i kemi thënë e ke në gjep, i kemi thënë në se librat... Mjafton që duhet këj libra, apo jo? Jo, mjafton që njerëzit duan të lexojnë. Pikërisht. Po duan të lexojnë, s'ka pse ti shesësh. Ja më bindur që edhe në vazhdim si do të ketë aktivitete apo jo. Sigurisht, ju thash, është ky libri, që ju nxorëm fillim. Ky do të dali, ndoshta gjashtë mujori parë i vitit, besoj se po. Pra është në punë sipër. Edhe ky po, edhe ky pa lek. Edhe ky do durohet. Jo, po nuk është shoqat fitim për ushë. A se vënë në diskutim. Njerëzit nuk kanë të investojnë, kështu që ne durojmë kulturë. Marim kulturë nga tjerë dhe ju durojmë tjerëve. A që Lentano do ta di se çfarë bëhet në Shqipëri për ty, do duhet të vije pa diskutim për si një koncert të live. A se vënë në diskutim. Unë vërtet ju uroj suksese në këtë punë, në këtë nismë tuaj goxhat veçantë. Jam e bindur që një shoqatë do ta dëshironin edhe artistët shqiptar të kishin një influencë kaq të madhe apo jo. Shikoj, më vjen shumë mirë që ju e përmendni, sepse një punë shumë e dobët bëhet me rinin për artistët shqiptar. Është shumë e vërtetë kjo, për ata që kemi artista që na kanë ikur dhe artista që kemi që po të dalësh të pyesësh rinin me mikrofon të thuash kush janë artistat shqiptar, ti je bindur që nuk njohin as të rinjt dhe shumë pak nga të vjetrit. Shumë pak nga të vjetrit dhe më tepër njohin ndoshta kjo është kjo është për të ardhur keq, sepse artistat tan kanë qenë të shkëlqyer. Të shkëlqyer. Domethënë, po të kishin qenë në vend tjetër në atë kohë, ata do të kishin bërë një karrierë që sot shof artista ecin me ca bicikleta rrangalle sepse ja që janë të ardhurat. Po të kishin lindur atje ku ishte Çelentano, do të mund të kishin. Sigurisht këtu kisha fjalën para, domethënë nuk janë vlerësuar në atë kohë dhe nuk vlerësohen as në këtë kohë. Ky është një apel për ata që na ndigjojnë ndoshta që kanë fuqi që të bëjnë diçka të paktën për këta që kemi gjallë. Mirë ata që kanë ikur. Shifja një plak për Kadri Roshin, këtu ka jetuar artisti poplit ndër i kombit Kadri Roshi. Këtë e ka vënë i biri. Po pse jo mos të ketë diçka më shumë? Suporte ndoshta, për sa kohë ato janë gjallë, suporte qoftë edhe të vogla që në një farë mënyrë vazhdojnë të tregojnë se ka jetë talenti i tyre. Po sigurisht që të mësoj dhe rinia kush kanë qenë ata që kanë bërë artin në Shqipëri. Siç ne, domethënë ai brezin atkon kohën e monizmit, përmendte Aleksandër Mojsiun, shqiptarin e madh. I bënte shumë jehon. Sot nuk ka jehon për këta që na kanë ikur dhe kanë bërë një punë të shkëlqyer për promovimin e artit në Shqipëri. Dhe fatkeqësisht në Shqipëri shpeshherë emra të tillë të mëdhenj përkujtohen dhe vendosen më tepër në vëmendje, fatkeqësisht pasi ato nuk janë më nijet. Më vjen mirë të së vërtetë. Më vjen mirë që ju e hapët këtë temë krahas emisionit të Çelentanos. Dhe duhet të them që Besim Zekti, ikona shqiptare, ka kërcyer në përskena, jo në përprova, këtu e në Tokyo, në gjatësi në vizjesh. Dhe shëtit me një biciklet me zore në banë. Ndryshen shumë standartet artistëve shqiptarë të realitetit. Jo, bëtë mirë që e hapët që patë mundësin të shprehim diçka nga e që ndjenë. Do shaj vlenë bëni dhe ju në shoqata për te i cilet jo, ne jemi gati, ne jemi gati të bashkojmë i shoqatave tjera që janë që të bëjmë pikërisht një promovim për artistët shqiptarë. Sepse ti hapësh këtë promovim vetëm një artist të tuaj, ne jemi shumë të gatshëm, Edhe me donacione, edhe me kontribut. Shpresojmë t'ja dalim, edhe këtë temë që e prekëm pasha në fakt në shkurtimisht. Dhe t'jeni ju promotori i kësaj lëvizje, së është. Do të thënë që t'jetë kushdo, po edhe ju që e hapët, mund t'a vazhdojnë. Në diskutim që po, mjafton diçka të vendoset në pa dhe ndërgjësohen edhe individet. Të mbedhim ca shoqata këtu në studion tuaj, edhe pa bëjmë tem bisede. Do ta mendojmë seriozisht. Me që e filluat, se të pozë vazhdojmë. Do ta mendojmë seriozisht, më pëlqen nga dishmëria e juaj. Zoti Xhika, të uroj shumë suksese. E, do të mundohemi që të sillim në pam, pse jo, edhe kur të vi promovimi i librit të radhës. Sigurisht. Do të jemi në kontakt vazhdueshëm. Do jemi pjesë të shoqatës. Faleminderit juve që na dhat mundësinë të shprehim diçka. Është kënaqësi, ndërkohë me miqtë të dashur pasaj bisedë të këndshme, do doja të sillja në vëmendje ai dini se një tjetër rubrikë për të shoqëruar me kuriozitete, të cilat vijnë nga bota. I ndjekim.